do 3 varje. Mjekër, zotrivat je, mjekër. Kush ka bo krime, pa tjetër dus mu denu. Kush ka bo krime, pa tjetër dus mu denu. Kush ka bo krime, pa tjetër dus mu denu. Kush krime. Jona si, njëherë, kur kish një aksident, unë dalj nga një kite tonan magistrale, unë dalj, hyrin, zonën ku e kontrolon të unë që kjoja. Edhe, undan nga një sitet dhe unë që kjoja. Unë e gjithi muhe, ju gjetem babës që stik i smajtit. Arm. Ma përpora, zëtni, gashi, dalj, cullak, me përshesht një shtinës, ngaj, se me kape me ty edhe me një kriminellin e rrës, si që cullak. Hedhja fuzat, pa baza. Por, dhe kom vete një pytje me të. Qysh ke mundur, Zlobdan Lëdëshovici, mi ju bom mik shpijeve të mi ju dhe Rahmonorinë. Prej 2 milion shqiptarëve. Qysh ke mundur, ku ju gjithë juve, tash që i ketë entuziasm, patrin e tek në kurend të tonë. Ka, ku ketë ju ma, si ma supermenam. Ma nuk mërzitë qëfar bazë e ka. Ma nuk mërzitë qëfar fakt i ka.